Jo vetëm muaj janar, por edhe shkurti nisi me rritje të ndjeshme infektimesh në Shkoder. Shefja shërbimit epidemiologjik Durata Hysa thotë se çdo ditë kryhen 150 deri në 180 teste të shpejta, ku 30 deri në 50 prej tyre rezultojnë pozitiv. Rastet në çdo ditë po shtohen. Mund të them që këto ditë ka pasur një fluks të rritur të numrit të rasteve të testuarve, njëkohësisht edhe të pozitivave. Ne kemi arritur që mbrana ditës të kemi edhe 50 raste të infektuarve. Sigurisht, ky ishte e pritshme për shkak të fillimit të vitit dhe grumbullimeve të qytetarëve në për mbasmbarimit të festave dhe po ky zinxhiri I transmetimit po jep këtë transmetim të infektuarve. Apeli u drejtuar qytetarëve të mos neglizhojnë protokollet, distancim dhe mbajtje të maskës në çdo ambient. Duhet përcjell përsëri mesazhi që qytetarët duhet të vazhdojnë të zbatojnë protokollin e sigurisë me distancat, me qëllim që të mbrohen familjarët, të mbrojnë punonjësit nëpër institucionet e tyre, nëpërmjet distancave, vazhdimit përdorimit të maskës, të cilët qytetarët janë të neglizhuar, njëkohësisht edhe masat higjienike. Një ditë më parë në Shkoder u regjistruan 39 raste të reja me COVID-19, ndërsa sipas raportimeve të Ministrisë së Shëndetësisë, në total janë 1494 qytetar aktiv.